mirë se vëzhej. Përshëndetje për ju dhe telespektatorët e TV Dukagji. Atëherë, zotri Rugova, se kujton atë ditë? 17 shkurti 2008 vazhdon të jetë një nga datat për mua më të rëndësishme, një nga datat që mbën krenar dhe që kam pas fatin historik pas shumë e shumë përpjekjeve, vuajtjeve, sakrificave, gjakut të derdhur që t'jem pjesë asoj ditë mbase dita ma e madhe pas 100 viteve për shqiptare. Ishte një ditë tepër e ftoftë, temperatura diku në rreth minus 20, po një ditë me herët na kishte ardhur emaili zyrtar që mos ta lëshojmë Prishtinën në ditë, sepse mund të thirret një seancë jashtëzakonshme e kuvendit Kosovës, sepse ndër nuk ishin kuvend kuptuat. Po, sigurisht sepse ne ishim në rrjedha dhe kishim bërë bisedat përgatitjet. Normalisht që përgjegjësia kryesore është tek institucionet, përgjegjësit institucional, mos të harrojmë që një akt i tillë kishte edhe reperkusione të sigurisë, miq ton partner strategjik, KFOR-i, UNMIK-u që ishte prezent atëherë, kishin marrë gjitha masat, sepse ju e dini që një vendim i tillë ishte një vendim që përfundimisht e bën të Kosovën shtet pavarur, dhe pretendimet e një shteti tonë pëshin që Kosova kur më nuk do tjetë pjesë qoftë teritoriale, qoftë administrative, qoftë konstitucionale. Po, në momentin që erdhë ai email një ditë më herët, e folet me dikë apo e mbajtet edhe jo sekret duke e pritur ditën e nesërme se çka po ndodh? Në fakt, unë e kom folë shumë pak, edhe me meqë dhe njerës të mi të rrethit tim më të ngushtë, për arsye se qenit i zgjedhur i popullit dhe pritja një vendimit të tillë e ka një përgjegjësi në vete. Kemi shkuar diku në rreth orës 10 në kuvend me gjithë kolegët, sepse ne e dinim sakt që atë ditë do të ndodhte ajo ngjarje e madhe, ajo ngjarje historike. Po e them edhe një herë, fati na ka sjellur që e kemi atë privilegj si brez pas gjithë vujtjeve, sakrificave, popullit Kosovës, zotë Kosovës, që thjesht ta vendosim atë firm në deklaratën e pavarësisë. Jo them të drejten, kishim të gjithë ndjenjat përzira. Do thot, deri në momentin kur kemi hynë në salë, kemi pas një ndjenjë përzirë, asë nuk dinim atë gëzoheshim, apo qka do të ndodhë, sepse është emocion në vete, është peshë përgjegjësisë. Dhe në momentin që jemi ullur në salë, ka ardhur prezidenti, kryeministri, janë vendosur, do të thotë protokolli ka bërë atë vendosjen e tavolinave, do të thotë, dhe me fillimin e hapjes së seancës, do të thotë, çdo gjë ishte e qartë, që ajo punë po ndodhë, që ne si legjislaturë patëm fatin historik që ta shpallim Kosovën shtet pavarur. Do të thotë, 17 shkurti për mua është më tepër se një datë, është më tepër se një emocion, në fakt është edhe përgjegjësi. Po, çka ju shkon të në mendje, zotri Rugova, pikrisht kur ju po përmendni që hytë në sallën e kuvendit, do një tulëshit pa dyshim në ulëset ku i kishit të vendosura, teksa kishit një gjendje të përzirë emocionale, a do një të gëzoheshit, apo si të vepronit, çka ju shkon të në mendje? A ishit skeptik se do të bëhej? A kishit ndo një pasiguri? Për të drejtën, ka pas doza pasiguri edhe konfuzionit të gjithë deputetët. Për arsye se edhe ajo mimika dhe ajo profili psikologjik edhe ju dhejzve të seancës dhe të shtetit. Ishte i përzirë, nuk sheja vendosmeri, nuk sheja qëtësi, dhe të thotë, për arsye se sigurisht, ne jemi njerëz dhe emocionet të bënin vetën. Por në momentin që kryetari i kuvendit e ka hapur seancën, do të thotë, dhe ka filluar ta merr vetën toni i zërit, filloi të jetë më i vendosur, ne e kuptum të gjithë që kemi hyrë në një rrugë pa kthim, që atë ditë do të shpallej pavarësia e Republikës së Kosovës. Pastaj, siç e dini, kur jemi ngritur gjithë në kam, deshte zdeshte, do të thotë, sa do që t'jesh rezistent dhe i fort, gjithë kem shpërthyn lartë.
që është normale, do të thotë, për një akt të tillë. Pastaj ka ndodhur thirrja një nga një sipas alfabetit të deputetëve dhe do të thotë për mua në atë moment kur e kam vendosur firmën në deklaratën e pavarësisë, ka qenë më tepër se nder dhe privilegj. Edhe sot vazhdoj ta kujtoj atë moment, dhe nga njerë e shqoj edhe videon edhe fotot, dhe pa diskutim që ndjej përgjegjësi. Tani shumë njerëz mbëjnë pyetje, po a ka qenë e vështirë? Jo, sepse i kishim meqt, i kishim partner strategjik, Kosova ishte e lirë, i kishim ndërtu institucionet, e kishim trasu një rrugë, para prake dhe shumë më e vështirë ka qenë deklarata e pavarësisë lexuar me dy korrek në oborrin e asoj ndërtese ku ne e kemi shpallur pavarësinë. Shumë më e vështirë ka qenë miratimi, shpallja kushtetutës së Kaçanikut në rrethona okupimi me rrezik për jetën me 7 shtator 1990. Prandaj i kujtoj me pietet gjithë ato gra dhe burra, gjithë ata njerëz, ata intelektual, ata dietar, ata veprimtar, ata njerëz që ishin derzh në burgje, kishin dhënë gjymtyrët dhe jetën, dhe ne na u mundësua në një farë forme, edhe herë po thëmë, fati historik e deshi që jemi në atë legislaturë dhe a shpallim Kosovën shtetë sovran dhe të pavarë. Në ndërkohë, nëse do e përshkruaje rrugën e Kosovës, si do ja vendosje epitetin deri tek pavarësia? Storje sukseshme. Storje sukseshme. Tani, ju e një brez ma i ri, unë e jam mjek, stomatolog, i shtepive private, e një rezistencë të paparë që vetëm popullë dhe udhëheqja Kosovës ka ditë të organizoj dhe të bëj bolë Serbisë. E kanë quaj tërë pushtet paralel. Jo, a i për ne eshte pushteti legjitim dhe vullneti i popullit. Pushtet paralel dhe okupues ka qenë Serbia. A diplom nuk e ndroj me një diplom të Harvardit. Unë e tani jam profesor universitar dhe, kur bisedoj me studentët e mi që kanë lindur pas 2000-s, nga njerë me shqyqojnë me qudi. Dhe ne duhet bëjmë shmas, qarku akademik, kulturor dhe historianet, që ta bëjmë këtë lidhje. Sepse pas 12 qëshorit 99-s, filloj një epoke re për Kosovën. Dhe ne ende konsideroj nuk e kemi bërë atë lidhjen institucionale, juridike dhe shkencore. Qka du të them me këtë? Ku kemi qenë, vetëm para 25 viteve, mos të harroj me 24 mars, edhe një muaj është përvjetori 25 i bombardimeve të natës, bombardimeve të shpresës për me shpetu popullin më të vjetër të kontinentit vjetër nga një gjenocid, nga një shfarosje. Unë e kom përjetu atë epokë, o 2000 e mi dhe 2000 e Kosovës tani rritën, edukohen edhe frimojnë në rrethona krejt tjera. Prandaj, Kosova, për kundër sfidave, problemeve, tranzicionit, pengesave, ende nuk e kemë përmbyllë etapën e fundit të shtetë ndërtimit, që është, thjesht ta sqarojmë çështjen me Serbinë. Ata janë fqinë dhe ne jemi dy shtetet pavarura dhe sovrane, ne kemi qëllim dhe orientim strategjik integrimet euroatlantike, antarësimin në BE dhe në NATO, se çka bën Serbia është çështje e tyre dhe fort nuk duhet të lodhemi. Por, ne si institucione duhet jemi të përgjegjshëm, duhet jemi këmbgulës konsekuent, dhe të mos bëjmë veprime pa koordinim me miqtë tonë strategjik, që na ndihmon të lirohemi, ta bëjmë shtetin, na e kthejnë dinjitetin si popull. Normalisht duhet respektu rendi kushtetues dhe ligjet në Kosovë. Ne jemi shteti pavarur, por asë një hap tani në kitë etapën e fundit, sepse jemi në finale, kanë kaluar 90 minuta, kemi hynë në luje në shtesë, sepse me erët e përmendet edhe futbolin, po e relaksoj pak, sepse rrëth e rotu lëka dhe edhe këtë mesaj për audiencen, thjesht duhet jemi konsekuent që ndrushëm atë shka e kemi pranu, sepse negociatat jenë kompromis. Për shambullu në po të me thonë të dikush që do të votoja këtë flamora po këtë himen Kosovës, do të kishtë probleme mu një 2 muaj para pavarësie. Kërse në finale, kër erdhën me që do në thanë që kjo është rruga e vetme që të bëhe një shtetë, shkëputën një përfundimesh nga Serbia, pa hamendje e kom ngritë dorën edhe atë me krenari. E respektoj këtë flamora dhe këtë himen. Basë unë jam një nga deputet të pakt
që nuk ka marrë pasaportë Republikës së Shqipërisë. Tu e respektu përgjegjësinë dhe ndjenjen e dashurisë për Kosovën dhe për atë firmë që kanë vënë deklaratën e pavarësisë. Po tek flamuri, sepse është komentuar shumë flamuri i Kosovës në momentin e parë që e keni pa aty, si tu ka dukur? Bëhemi real dhe du t'jem 100% i sinqert. Nuk me ka pëlqyer shumë, sepse nuk pëlqej më shumë. Mu do të pëlqen të flamuri Dardani i ideuar nga prezidenti historik për ati themeltar, arkitekti i këti shteti, Ibrahim Rugova. A ka flamuri më të bukur se flamuri Dardani? Që edhe sot në nxollëm atë janë, dhe njerëzit vazhdojnë të avalvojnë në gjitha festat shtetërore, kompare, tjera, tjera. Kam pas vrejtë dhe edhe të himni, po ako himen më të bukur se kur ka ro kushtrimin Kosovë. A? Rëseth është kërë ndëgjën gjithë fjallë të saj, por ishte kompromis me partner ton strategjik. Tani, për këto dy kompromise, tani dikush më në thëtë, po mirë, keni bërë kompromis të malë. A ka kompromis më të malë sepse Shtetet Bashkuarat Amerikës partnerin strategjik në thënë, zëtri, zoni dhe zëtri, votoni, ecni tutje, po bëhen një shteti pavarë. Po cila është ta një peshla e përgjësisë? A diskutim ecja me partnerë tonë strategjik, shpallja e pavarësisë Kosovës, ta një brezat e ri, mitë e Kosovës, rinia e Kosovës, rritën, shkollohen, edukohen, kryojnë familje dhe ndërtojnë jetën me një shtetë pavarë dhe sovranë. Tek sa do të flasim edhe për, pa dyshim edhe për ditët që sot po na përcjellin në shtetin tonë, çfarë mban mend nga ditët pas shpalljes pavarësisë? Ato kohë vinin shumë njohje, vinin shumë urime nga liderë të ndryshëm. Unë kam qenë basketbollist në këtë dhe dua shumë basketbollin, dhe kam luajtur shumë basketboll, si fëmijë, ri, por edhe si student. A e ke vrejt pas çdo fitorje kur e shënonim në shkollë, çfarë gëzimi i papërshkrueshëm. Çdo njohje e shtetit Kosovës, dhe më thonë, për mund ka qenë një emocion veti, një gëzim si kurse e fiton një loj. Dhe kur ka arritur shifra 100, për shambë, 100 shtete, po të njofin shtetin, po jepin vlerë asoj firme që e ke vendosë në deklaratën e pavarësisë. Dhe të thotë, gëzoheshim si fëmija. Dhe ne i duke dikuj pakës paradoksale kjo 16 vite mrapa, por ne po vazhdojmë t'jemi endën këtë garë, shteti Kosovës, diplomacia, me që tonë, luftojnë fuqeshën për njohje të reja. Dhe, kur thash, endën nuk e kemë baru etapën e fundit shtetë ndërtimit, ne jemi endën në garë. Madje duhet t'jemi në ofanziv të fuqeshme. Ta krymë punën me Serbinë dhe i inkurajoj institucionet e Kosovës, edhe pozitë edhe opozitë. Shifni, kur lujmë në ligën e partë Kosovës apo në Super Ligë, Drita, Gjiloni, Balkoni, Trepqa, etjera, etjera, jemi në regullë, jenë tifozërit lokale e provinciale. Kur luan reprezentacioni Kosovës, ne jemi 1000% Dardan dhe jemi me ekipin tonë. Të gjithë një. Absolut jemi me Kosovën. Prandaj, edhe qeveria, edhe opozita, duhet të gjej një emrusht për bashkë, që është konsenzus nacional. Mos harroni, duhet bëjmë kompromise. Por tani ato kompromise nuk janë korrez shtetësisë dhe trendit kushtetues të Kosovës. Dikush mund thot, lërshëm sepse nuk je në vendimarje. Une e ka marrë një vendim e 17 shkërt, dhe do t'i qëndroj përjetësisht në bra pa ati vendimi. Por që kjo Kosovë të ectutje dhe të zhvillohet, duhet koordinim me meqt, duhet edhe guxim. Sepse liderët e fuqeshëm nuk mendojnë për zgjedhjet e ardhshme, por mendojnë për gjeneratat e ardhshme. Apo mungon guximi për kompromis? Mungon guximi për kompromis, patkeqësisht mungon konsenzusi nacional mes spektrit politik, nga njëre nuk ka koordinim detalj me partneret tonë strategjik, që është një emet e madhe e politikës aktuale kosovare, dhe tre, që kur je prezident apo prezidente, kryeministër, ti duhet ta kesh guximin politik por edhe intelektual. Në udhëheqës i institucioneve, i nivelit nacional, duhet qef edhe pas kodre, se qka do të ndodhe edhe pas 10, 15, 20 viteve, 50 viteve tutje. Dhe tani i them publikisht kryeministrit Kosovës, zotri, lërje kujvoket, koordinohë me miqë tonë strategjikë,
në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e ke pranu planin franco-gjerman dhe aneksin e ohrit 18 marsit. Shko krye detyrat tua. Leta bojkotoj Serbia. E dini kush merët pastaj me Serbia. Merën partner ton strategik. Kosova nuk guxon të akuzohet për ju konstruktivitet. Larga saj kemi masa nga beja. Që si pas meje, janë të padrejt. Mas po, në Evropën juglindore, në Balkonin përëndimor, e meriton Kosova që beja t'i vej masa. Jemi populli ma pro-evropian dhe ma pro-amerikan në region. Sa larg po perceptojnë kryeministri dhe presidentja? Sepse ju përmendët që ti është lider, duhet kesh do shta një pamësi gjatë, t'i këderi në 50 vite për vendimin që e mërë sot, Vjosa Osmani, presidente dhe Albin Kurti, kryeministër, sa e kanë këtë dritë pamësin e largët si pas teje? Deshës deshe, duhet të bëj një analizë komparative me referenca. Kosova, shteti pavarur, i hapur ndaj Shqipërisë dhe Serbisë, e integruar në BE, në NATO dhe në miqësi permanente me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jënë tri postulatet historiket prezidentit Rugova të thëna në vitin 1990, para 34 viteve. A ka rrugë tjetër nga këto postulate? E ka trasu rrugën, pa një traseja është rrahur, vetëm duhet të asfaltohet dhe të vendosën vijat e bardha. E spjegova figurativit. I bëj apel prezidentes dhe kryeministri. Tecin në hap me partneret tonë strategjik, i lën populizmat dhe politikat ditore, sepse gjdo vendosmeri, racionale, konstruktive, e mbështetur fuqishëm në rrallë të parë nga Amerikanët dhe meqë tonë tjerë strategjik, që janë Gjermanët, Britaneket, Italianët edhe Francezët. Thjesht, kur ata garantoj, sepse në koordinim me ta u shpalë pavarësia, a do mund të shpalënim ne pavarësin pa koordinim me ta? Në ambasadot do mund të shpalënim, po do t'i arrinim një dy njojë. Dhe vetëm për një kod te për të shkurt, numri njojëve të Kosovës në vitin 2008 e te i kaloj 100. Po sot, Zotri Rugova, po bëhet pyetja, a duhet tash vazhdimisht që të kemi këtë koordinim edhe për një vendim që mund të marrë BÇK-ja për valutën e saj euro në vendin tonë? Duhet jem te për transparent me ju dhe me publikon. Regulloria BÇK-s është ligjore dhe kushtetuse. Këtë e mora si shemb? Absolutisht, dhe tërë e kom dëgju me vëmendje guvernatorin e BÇK-s. Një djallë i ri, i edukuar mirë, i strukturuar, i artikuluar dhe ka morru një vendim. Vetëm është dashur, instancat politike qeveritare të japin ko pak ma shumë. Apo kërkojnë ko? Po, merë vendimin, sakto limitin kohor. Bisedo me qytetarët që prekin këtu mosa. Dhe tjemi real, tani i prekon dikun një 95.000 banor që jenë qytetarë të Republikës e Kosovës. A është dinari ilegal në Kosovë, pa diskutim, a duhet të ndalohet çdo valutë jo legale në çdo cep të Republikës e Kosovës, pa diskutim, a duhet licencohet çdo institucion financiar dhe jo financiar në çdo cep të Republikës e Kosovës, pa diskutim. Këtu jam fuqishëm me vendimin e institucionëve të Kosovës dhe BÇK-s. Por, edhe në sport, kryetrajneri, shtabi teknik dhe mekanizma tjerë e hartoj një farë mini strategjie për një loj kampionale lërë motë reprezentacionit. Po e ilustroj me shambu nga sporti dhe i bej kërkes publike kryeministrit të venit, mos u frigo, ki vetë besim, për alongo për një kohë sa e kanë kërkuar me qëtonë ndërkomtarë, për pasa sa i date, ndërhyme mekanizmat ligjor dhe kushtetues. A fiksohet kryeministri Kurti? Tani, frika nuk ka ilaqë dhe nuk operohet. Dhe një lider politik, një kryeministri vendit, kër i ka gjithë mekanizmat, nuk duhet të frigohet. Vetëm duhet shkoj në hap me atë që në ndimuan të qliruam dhe të bëhem shtetë, dhe thjesht të respektoj një kërkes të partnerve strategjik, sepse kemi por deklarata në base pas shpalljes pavarësis
ose tamtëksia, më të papërshtatshme për shtetin tonë. Zotëri Rugova, pak më herët të liriku ju pyeti se si do e përshkruni rrugtimin e Kosovës deri më tani, ta histori e suksesit. Po, nëse e ja vëni një titull politikës, klasës politike në vend, tash nuk je më aktiv në politikë, ishe nga një perspektiv tjetër, po, si i komentan? Ose si e vendos një titull? Një emër? Një koalicion qeverisës, një majorans te për heterogen, i parti kulum, një mos koordinim kove të fundit, muajve të fundit, që nga puni i vitit kaluar dhe tani mes prezidentes, kryeministes dhe krye parlamentarit, japin deklarata të ndryshme për çështjet ndryshme, një ekskomunikim total me opozitën që është për mua e pakuptim, sepse tani jemi në finalen e madhe. Një opozitë shka përderdhur e partikuluare, pa vizion, tepër anemike, të cilët vetëm shkojnë parlament dhe thonë disa deklarata apo disa konferenca për media, nuk kanë asnjë alternativë pragmatike që ta ndërtojnë besimin e qytetarit edhe ta tejkalojnë atë mosën kritike elektorale. Në qoftë se të gjithë opozita i thonë kryeministrit propozimi franko-gjerman nuk është i mirë, nuk është dashur në nënshkruhet. Në anën tjetër ju thonë të gjithë diplomatëve ndërkombëtar, ne do t'i nënshkruajmë të gjitha, po të jemi në pushtet. Tani, do e pranoni propozimin franko-gjerman dhe marrëveshjen e Ohrit, apo s'do e pranoni? Do e pranoni asociacionin e komunave me shumicë serbe, apo s'do ta pranoni? Sepse nuk e pranojmë konferencë për media, ndërsa në ambasada dhe në takime me ambasadorët e Kvintit dhe diplomat tjerë i pranoni, ku jeni ju? Prandaj, është një kritik te për serioze, në rrëtë të parë për lideret institucional, se ata e kanë përgjithsin, i kanë fitu gati 51% votave. Prandaj, ata duhet t'i prinë edhe ndërtimit të unitetit nacional. Në vitin 2004 dhe 2005 gjatë bisedave të Vjenës, prezidenti Rugova i ftoi gjitha subjektet politike, i bëri bashk, i ftoi edhe përfaqësues të shoqërisë civile edhe të mediave, e ndërtoi atë sekretariatin e negociatave, e ndërtoi grupin e unitetit, i vendosën ato kornizat dhe vijat e kuqe nën cilat nuk guxon shoj pa Kosova. Sa herë i pam presidentin, kryeministin, kryeparlamentarin dhe liderët politik partive parlamentare duke diskutuar një strategji për përfundimin e procesit dialogut me Serbinë. Por, a kanë ndryshuar rrethanat në këtë aspekt koordinimit, me që unë në vijimësin time të punës nuk është që kam parë ndo njëherë koordinim a është të më dha me dispozitës e opozitës, ndoshta prej kohës kur ju përmendni, asë kohës sa ishte presidenti Rugova, ishin rrethanat të tjera të shtetit, më vonë nuk kemi parë. Kemi parë refuzimet her pas hershme të opozitës atë hershme, tashmë në qeveri vetëvendosja, tashmë duket që opozita aktuale, po e këthe në monedhën e njëjtë veprimin që bënd të dikur opozita e kaluar, dhe kjo ngjeret pas një koordinim ose një takim për bashkë. Thonë më së buti, me një terminologi më të but, është papjekuri politike dhe papërgjegjësi ndaj votuesve. Tani, edhe opozita ka votues. Soher doli opozita me propozime konkrete, shkruara me mosa veprimi dhe me limite kohore të implementimit për kryeministrin dhe institucionet që odheshin dialog. Nëse flasim për LDK-n, si duket juve LDK-ja sot? LDK-ja tani është një sallat mikste, me një leadership heterogen, i cili nuk është brumi LDK-s, dhe kjo po shihet edhe në atë anemin e veprimit grupit parlamentar, në pa vendosmërinë e leadershipit partis që une i takoj, dhe jam veprimtari kësaj partije, kom heshtur ju pa qëllim, po thuaj se pas kuvendit trit partis, ku fatkeqësisht kryetari zgjidhet me aklamacion, dhe kjo nuk është fryma dhe logjika e elektoratit LDK-s, por, unë dua të shoh kryetarin e partis time aktiv, me qëndrime dhe parime thelbësore, që e ruajnë karakterin e LDK-s, brumin politik dhe ideologik, dhe që i dalin zot Republikës.
A ka ndodhë kjo deri me tani? Jo. Edhe ai është në atë vorbullin e partive tjera opozitare të cilët nuk e din se ku e kanë kokën dhe ku kambe. Prandaj, edhe kjo sillje kaq e lirshme e kryeministrit dhe mazhorancës që në fund nuk del mirë pa konsenzus nacional, thjesht na ka sillur në një pozicion nga njerë tepër konfuz si shtet dhe si spektër politik. Dhe nga njerë në takimet që kemi me diplomatë dhe me mesin ndërkombëtarë, sepse ne kemi lidhje të hershme dhe i në takojnë jo vetëm këta, po në takojnë edhe nere, në thonë që jemi të zhgënyer me klasën politike të Kosovës. Nuk lëshohen nëmra, për klasë politike e Kosovës është edhe qeveria dhe opozita. Po kush do prisnit ju që nga opozita, ose keni ndonjë emër që do të mund ta sfidonte kryeministrin Albin Kurti në leadershipin e ti, në numrat në kuvent, nëse në zgjedhjet që pritet vinë. Nëse një partije politike opozitare, bën apel e atë bëhemi bashkë tri partit opozitare që janë në parlament, që ta mundim kryeministrin aktual, për mua kjo është shaj dobësie, munges alternativave dhe munges e vizioni. Dhe une publikisht tani i bëj apel kryetarit LDK-s, kryetarit të partis time që vërtet mendoj seriozisht si një parti me background edhe historik, edhe politik, edhe ideologik, edhe me një tradit tjarë zakant me shtetë ndërtuese që zgjohet nga e letargjia dhe vetë knashtësia e ti se po i takoj dhe struktura atje, po i mbledhin një 200 veta dhe po i bëjnë një 3 fotot mira për Facebook. Jo, ja, thjesht Kosova është në një situatë tepër senzitive, është në një situatë ku ende mos të harrojmë, vetëm para co muajve kem pasur agresion terroristët diverzan nga ona e Serbisë ndaj shtetit tonë. Dhe unë duhet besoj që LDK-ja do të ishte, do duhet të ishte lokomotiva prietare e spektrit politik opozitar. Nëse tre liderët politik të opozitës nuk janë gjendje tullën tapin nga një kafe koordinimi, atëherë ku jemi ne pandam Serbisë si institucionet dhe spektrë politikë. Zotri Rugova, sot ku është kuvendin e Kosovës dhe seancat që mbahen, a thua si kur tisha atë, ti them një dy fjallë, apo mirë që si jam atë e mu përfshi në këto debate? Në basë nuk është mirë të shprehem kështu, por jem tepër i lumtur që nuk jem pjesë e ati vorbulli politikë që ka përshofim kuvend. I lutëm, e mos votohen marrëveshjet ndërkombëtare që sjellin donacione, gronde dhe financa për zhvillimin e Kosovës, kjo është nonsens. Unë kam qenë dy herë deputet i opozitës në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Kur ka pasur ide edhe në grupin ton parlamentar që mos votohen marrëveshjet financiare, ju kam thënë nik serë, më falni, unë do t'i votoj marrëveshjet financiare. Lutem, marrëveshje ndërkombëtare që i sjell Kosovës flow cash money, paro cash që diçka të investohet. Një qerë dhe një shkollë për krahet të zhvillimi biznesit, ndërtohet një strategji sektoriale për arsim, shëndetësie, tjera, tjera. Qëfar deputetve jenë këta atë? Dhe ju them edhe personalisht, sepse ne jemi meq e tjera, tjera, dhe bisedojmë shpesh, ju them, po ishte vendim politik i kuj, ti e deputet i zgjedhur nga popullit. Në kuvend, nga njëherë, bie petku partijak. Është interesi nacional, është interesi i shtetit. Por, si duket, jemi vend në tranzicion, pa shpara me ndoni, ne e festuam me 7.000 shkurt 16 vjetorin. 16 vjet është një mosh adoleshente. Unë pres në të ardhën, pjekuri matë malët spektrit politik, vendosmëri dhe seriozitet, në veçanti, ti ruajmë urat e miqësis dhe bashkëpunimit me partneret tonë strategi. Faleminderit që ishit në Radhë Rrotull. Dhe ishtë të falendrua dhonë, të njëjtën. Faleminderit shumë. Ju lutëm, ishte kënaqësi. E lirik, pavarësia e Kosovës është